A je dobljë rinë? Dosh me këthy shfaqe, vazhdu me bu. Puna shfaqe se marë fund. Armëri e drilë plon. Heç nuk e di pse gjithë veç mund vinë kësi ftesa. Qa ftese? Pas kanë dërgu ftesë për parti për vitin e ri. Ej, mëse dhe prika i kanë orë qëto ftesave? A i gore për përna i kështë. Ama si e dhe shumë e mirë. A i kanë morë dhe deltime tjera dhe qëna? Hajde, futuni mbranda, mos lefni, hajde, futuni mbranda. Snorting, këta të rijen. Në shkoftis. Shkoftis.